që kam ndoshta disa pyetje që mund të më adresoj për juve si çështje. Fillimisht e para është ky qëndrim, ndryshim i qëndrimit, takimet që kryetari i partisë ka pasur me kryeministrin Kurti, Amrit edhe PDK-s. Çështja e dytë kur do të sot këtu jam para juve në kapacitetit e kandidatit për kryeministër nga Partia Demokratike e Kosovës. Jam për të shprehur qëndrimin e Partisë Demokratike të Kosovës, falenderoj grupin parlamentar, kryesinë e Partisë Demokratike të Kosovës, që kanë përkrahur qëndrimin tem të bërë publik para shumë kohë dhe së fundit me datën 4 prill në mënyrë publike në një studio televizive. Votimi i marrëveshjeve ndërkombëtare. Partia Demokratike e Kosovës do t'i voton marrëveshjet ndërkombëtare. Për neve, për mu, si kandidat për kryeministër, prioritetet janë të qarta. Fillimisht, interesi i vendit, pastaj i partisë politike, dhe në fund, i neve si individ mbrenda partisë politike. Por mbi të gjitha, e për te gjithave, interesi i qytetarëve të vendit. Fatkeqësisht, e dini që Kosova është nën masa, nën sanksione. Dhe janë qindra miliona euro të bllokuara. Si rezultat i mos harmonizimit, mos koordinimit dhe mos bashkëpunimit me faktorët relevant ndërkombëtar. Për te aspektit financiar, tu kemi të bëjmë edhe me një dëmtim të reputacionit të vendit. Përveç këtyre milionave që janë të bllokuara, si rezultat i këtyre masave, ka edhe qindra miliona të tjerë të ratifikuara në Kuvendin e Republikës Kosovës, të cilat nuk janë të disbursuara, nuk janë të shpenzuara, si rezultat i pa aftësis për t'i kryer dhe ekzekutuar projektet në dobi dhe në interes të qytetarëve të Republikës Kosovës. Gjithmonë e këmë thonë, do të arri përsëris. So hërët ka, edhe aty ku puna jonë, so hërët ka në shpenzim, në nënkupton që është mos punë. E kuptoj situatat kur projektet presin për financim, por nuk i kuptoj dhe nuk i mirë kuptoj situatat kur presin parat për të shpenzuar në interes dhe dobi të qytetarëve të vendit. Si që dini, standardi jetesës qytetarëve të vendit tonë është rëndu vitet të fundit, si rëtat i ngritjes enorme të çmimeve, çmime edhe ngritje çmimeve cila nuk ka qenë e përcjellur me ngritjen e të ardhurve. Këto trendet do të ndalohen. Do të punojmë në përmirësimin e standardit jetesës së qytetarëve tonë, për ndryshe do të vazhdojmë ballafaqohem me rrezikun më të madh që ka Kosova e që ky është emigracioni. Nëse hupëm fuqinë punëtore, kapitalin, vajzat, djemtë e ri, burrat, gratë të kvalifikuara, atëherë kjo do tjetë një dam i madhë për vendit. Prandaj, një do të takëthejmë optimizmin, një do të punojmë ngushtë me partnerët ndërkombëtar, një do të kryojmë klim që të nabesojnë investitorët, bizneset, që të vinë të investojnë Kosovë dhe të kemi vendet të reja të punës dhe kemi përmirësim standardit jetesës. Edhe herë, unë ju falenderoj shumë, po Partia Demokratike e Kosovës do të voton marrëveshjet financiare ndërkombëtare. E pora, kë qëndrimi PDK-s është se rezultat i kandidaturës time për kryeministër. Unë jam kandidat i Partisë Demokratike për kryeministër dhe unë besoj e do të punojmë fort që unë me qeverisë edhe me udhëheq qeverinë e ardhshme të vendit tonë. Data 4 prill është shumë herët, është publike, që unë kom deklaruar që qëndrimi im është që Partia Demokratike duhet t'i votoj marrëveshjet financiare ndërkombëtare. Atëherë këmë dha mendimin tem personal si kandidat për kryeministër, sot jam këtu si kandidat për kryeministër, po edhe me prezentu qëndrimin e kryesisë dhe grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Nuk janë çështje që lidhen fare. Çështja e dytë, ne kemi bërë publike moti që vendi ka nevojë të shkojë në zgjedhje, situata ekonomike nuk është e mirë, standardi i jetesës qytetarëve nuk është i duhur, mirë po, të thamë të drejtën,
Na jemi veç proces zëlluar. Funi. Funi. Po flasëm, dalimin veç është ma e përshtatshme në qitë stin, qitë muj, apo kur është ma përshtatshme. Po përndryshe, unë personalisht bili mendoj që nuk janë zgjedhjet parakoshme, janë zgjedhjet mandat rregullt. 4 vjet mandat. Plus, mos të harrojmë edhe vitin 2020 një pjesë të qeverisur dhe të udhëhequr nga lëvizja vetëvendosje. Dhe sa i përket nëse ka dakordons dhe ka vullnet, unë gjithmonë jam i thora dhe përkrasja sojna që një interes të vendit ketë edhe bashkëpunim, bashkërendim me subjekteve politike, me spektrit politik, morë mi vesh. Po nëse ka tentativa që veç me i prolengu afatet, a është qështje tjetër. Nuk bëhet fjallë për kur farë koalicioni. Nuk jem të folë për koalicione, ne jem ngarë me punu fort, me bindë qytetarët, me program, me ekip, me listë, me gjithë shka që a kërkon fushata, që ne të jem parti fituse dhe të kryot situata që ne ta udhëheqim qeverinë dhe na besojmë në to. Nuk fare nuk ka lidhje marrëveshjet ndërkombëtare dhe konferenca sot me ditë e kalume. Sot po flasim për një diçka që nevojitet vendit. Vendi ka nevojë. Për te aspektit financiar është dhe partneriteti me ndërkombëtar. Prandaj, sot jem këtu për me dhonë qëndrimin ton, edhe unë jam shumë i lumtur që edhe këm pritë, thamë të drejten e këm pritë se kur këm ka pas një shtetje të plotë që unë t'jem kandidat i PDK-s për kryeministër që përmosh një ndire modhe, po shtë dhe përgjithsi, e këm ditë që Partia Demokratike dhe Grupi Parlamentar kanë me përkra edhe në propozime në idejnë teme që t'i votoj marrëveshjet financiare në ndërkombëtare. Se përbëzoj shumë ahiret, do t'i Hamza? Urna? Se përbëzoj shumë ahiret? Me 4 prill e këm fundit. Edhe ma herët e këm thopë të fundit me 4 prill. Shiko, ne kemi folë edhe kemi qenë partia ma e qartë në këtë drejtim. Kur jenë opozitë, edhe kur e ki faktin, edhe ki faktet, që vendin nuk është të qeverisë mirë. Në aspektin ekonomik, gjendje ekonomike është shumë e rënduar. Standardi e tjesës është shumë e rënduar. Tornat nuk janë rritë. Kur ki masa, sankcione, si do t'i quish, substansa është e njëjtë. Kur nuk ki zhvillim të projekteve kapitale, kur nuk ki përfundim të asë një projekti kapital, do me thanës, brendi vendit, brenda në qeverisje. Nuk ka asë një projekt, transition kapital, me thonë që unë nisë, edhe po përfundon brenda kësoj qeverije. Sigurisht se opozita kërkon zgjedhje. Me shkun zgjedhje, janë tri opcione. Dorheqja, mocioni i mosbesimit edhe shpërndarja e kuvendit. E para për dim që s'pëndohë, e dyta është e qarë që opozita si ka numrat, dhe e treta jetë opcioni ma real. Tash, atë do të ndohë, asë do të ndohë, na mundu me folë njërë hipotetike, mirë po nuk është temë që mundu me folë me sakci. Po, si do qoftë, ndodhe së ndodhe. Marveshjet financiare ndërkombëtare, kushte edhe rrethona normale të punës të kuvendit, do të votohen nga Partia Demokratike e Kosovës. Edhe këto, mbi të gjitha, e për te gjithave në interes qytetarëve të Kosovës. E pora vendimi ma i rjezave nëse në vendimin ma të vjetër. Ka e vendim ma të rritë Partisë Demokratike të Kosovës. E dyta, unë jam kandidat për kryeministër, konsenzual, i përkrahën prej të gjithve. Edhe po e thamë kështu mënyrë publike për te i këti aspekti zyrtar, edhe në aspektin personal, më kanë hatërin. Edhe unë po thamë po, edhe shefi grupit parlamentar, zotit Tahiri, thot po. Dhe pra po e thamë, kam respekt, edhe flasë me respekt, për gjitha subjektet politike në Kosovë. Unë nuk jam prej atyre që thojnë, je me mu, e je i mirë. Si me mu, si e mirë. Jo, ma ja. Kotë mirë edhe ata që janë me mu, po kotë mirë edhe ata që s'menojnë si unë. Janë ndryshe, edhe ata që menojnë ndryshe, unë jam këtu me bindje që marrë me mu.
A, jo, është respekt. Është respekt ndaj qytetarëve, ndaj votuesve. Opozita, unë e di që edhe në një fat shkurt pas përfundimit procesit zgjedhor, kërkon zgjedhje. Mirë, por nësë po kërkojmë zgjedhje sot, mas një vjetë dhe qeverisje. Adhe nuk është për Partinë Demokratike dhe për mu si kandidat për kryeministër, fokuse edhe probleme, a do t'jenë zgjedhje, unë bilis pëqyu zgjedhje parakoshme. Unë pëqyu zgjedhje të rregullta. Është përfundu mandati. Kur do që të ndodhin, është përfundu mandati. Kjo është, pse jam kandidat për kryeministër. Jam kandidat për kryeministër se mendoj që rruga jam e kaluar. Ekipet me cilat këm punu, përvoja që këm punu, respekti që kam si një prej themeluzve të Partisë Demokratike, që nga themelimi, që nga ditë e para, vizioni për të ardhmen, mbi bazën e eksperiencës të kaluar, të i ditë edhe nevojat e vendit, janë elemente që mund bojnë pranushum edhe përshtatshëm me qenë kandidat për kryeministër nga Partia Demokratike e Kosovës. Dhe sa i përket zgjedhjeve dhe rezultateve zgjedhore, unë gjithmonë prapë i marrë të fundit. Unë prapë i marrë zgjedhjet e fundit lokale. Se kanë ndodhur mas zgjedhjeve nacionale. Nuk janë të njëjta. E di që ka dallime. Mirë po, nuk ka kalu mirë vetë vendosja. Ka mujtë edhe pak ma keq me kalu, po s'ka kalu mirë. Faleminderit shumë.